Toneve tona për të parë të tjera zhvillimet e ditës jo pak të rëndësishme. Në fakt, do të zhvendosemi në Lezhë për dy momente me policinë e shtetit që po zhvillon një operacion antidrogë atje, por edhe me një problematikë e cila është ngritur sot nga kolegu Elvis Hila dhe bëhet fjalë për hapësirat të cilat nevojiten për vareza. Do të kemi edhe qëndrime dhe mënyrën se si po shihet nga institucion në rastin konkret të bashkia gjetja e një zgjidhje. Më parë kemi evidentuar këtë gjë edhe në Durrës, ndërsa sot jemi zhvendosur në Lezhë. Me gjitha të unë të doja ishtë të lidhe me kolegun Hila për të parë edhe këto detaje, fillimisht tek operacioni policisë së shtetit. Elvis, unë të përshëndes. Ju përshëndes nga Lezhë, Aida. Në fakt që prej mbrëmjes kaluar në Lezhë ka zbarkuar policia e shtetit për të ekzekutuar 20 urdhër ndalime të lëshuar nga gjykata e kundërkrimit dhe korrupsionit me kërkesë të SPAK. Sipas informacioneve që ne kemi, deri tani janë arrestuar 12 persona, mes të cilëve dhe 5 efektivë policie. Bëhet fjalë për një procedim penal të nisur për kultivim të bimeve narkotike në qarkun e Lezhës, por informacionet janë të rezervuara referuar faktit se operacioni ende nuk ka përfunduar dhe aktualisht që ne flasim, forcat e policisë së shtetit ndodhen në terren për të bërë të mundur ndalimin edhe të 8 personave të tjerë, të cilët pra ndaj të cilëve është lëshuar urdhër-arresti nga ana e gjykatës speciale kundër krimit dhe korrupsionit. Ndërkohë që duhet theksuar fakti se në këtë operacion është anashkaluar policia e Lezhës nga frika degëspërimit për faktin se kemi mes të arrestuarve edhe efektivë policie, të cilët pra janë hetuar nga ana e SPAK-ut dhe është dalë në konkluzionin për të bërë ndalimin e tyre, pasi siç duket është provuar se ata janë të përfshirë në kultivim të bimeve narkotike në zonën e Lezhës, por në orët në vijim, në përfundim të këtij operacioni, pritet që të kemi edhe një komunikim zyrtar pra se çfarë është bërë, ndërkohë që ditën e sotme pritet që të jetë në Lezhë edhe drejtori i ri i policisë së shtetit Gledis Nano, ku do të prezantojë drejtorin vendor të policisë së Lezhës. Është një takim që është planifikuar të zhvillohet rreth orës 13 të ditës së sotme në ambientet e drejtorisë vendore të policisë në Lezhë, por që do jetë pa praninë e medjave, të paktën sipas informacioneve që ne kemi. Ndërsa duhet thënë se operacioni me urdhër të SPAK vjen pak kohë pas ekzekutimit të oficerit të policisë Saimir Hoxha, pikërisht para ditën e 28 shtatorit me falni në zonën e ishull Lezhës pranë bostoblokut të Vajinit. Ajo ekzekutua nga 21 vjeçar pasi nuk pranoi që të kontrollohej nga ana e policisë. E kuptoj, ndërkohë dim gjë për emrat të cilët janë në kërkim ose ku janë të bazuar urdhër-arrestet ose çfarë ka ndodhur deri më tani, apo presim për një konferencë e cila ndoshta në rrugë zyrtare do të na sjellë në vëmendje atë se çfarë ka ndodhur realisht në Lezhë. Në fakt, Aida, ende nuk kemi informacion zyrtar, vetëm në kuadrin e informacioneve konfidenciale jemi deri tani për faktin se operacioni nuk ka përfunduar ende dhe është në zhvillim të sipër, pra nga ana e policisë së shtetit për të ekzekutuar 20 urdhër-arreste të lëshuara nga ana e SPAK-ut dhe nuk mund të flasim pra ende për emra, por ajo çfarë është konfirmuar është fakti se kemi mes të arrestuarve edhe 5 efektivë policie, ndërkohë që bëhet me dije se ndalimi ka ardhur pasi janë të përfshirë, dyshohet se janë të përfshirë në kultivim të bimeve narkotike në territorin e qarkut të Lezhës, në të tre bashkitë, konkretisht në Lezhë, Mirditë dhe Kurbin, ndërsa si që thash, policia vjen të jetë në terren për të ekzekutuar gjithë urdhër-arrestet të lëshuara, pasi deri tani janë ekzekutuar vetëm 12 prej tyre.